emergjencët, gjithë emergjencave për mua, është votimi i minimumit jetik. Minimumi jetik aktualisht në Shqipëri është 200 euro. Hapi i parë drejt rritjes së rrogave duhet të filloj me vendosjen e minimumit jetik. Ndaj dhe ne në parlament do bëjmë një betejë fuqishme për të amenduar ligjin dhe filluar jo nga rrogat e deputetëve, presidentit dhe ministrave, por nga minimumi jetik. Është plotësisht i përballueshëm, është plotësisht i detyrueshëm. Mendoj të përgatisim amandamentin, ta dorëzojmë dhe nesër kjo është tema jonë kryesore në parlament.